Kryeministri Edi Rama ka shkarkuar sot nga detyra ministrin e drejtësisë Ylli Manjani dhe në vend të tij është emëruar Petrit Vasili. Rama e ka motivuar këtë shkarkim në funksion të përmirësimit të mëtejshëm të cilësisë së bashkëqeverisjes dhe të koordinimit sa më të mirë të punës me kuvendin, aktorët e tjerë shoqërorë e grupet e interesit për çuarjen përpara të reformës në drejtësi. Më parë ishte zhvilluar një takim në zyrën e kuvendit mes kryeministrit Rama dhe kryetarit të LSI-s, një herë kryetari i kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta. Më pas, Meta ka zhvilluar mbledhjen e kryesisë së LSI-s. Lidhur me këtë takim, u deklarua për mediat sekretaria e marrëdhënieve me publikun e kësaj partie Risa Xhixho, e cila tha se shkarkimi i Manjanit është iniciativë kryeministrit Rama. Sot paradite, kryeministri zoti Edi Rama njohu kryetarin e kuvendit zotit Ilir Meta me iniciativën e tij për lirimin nga detyra të ministrit të drejtësisë zotit Ylli Manjani. Kryetari zoti Ilir Meta zhvilloi një takim me kryesinë ekzekutive Televizisë Socialiste për Integrim për ta informuar lidhur me iniciativën e kryeministrit Rama. Në takim u konkludua që Televizia Socialiste për Integrim të propozoi zotin Petrit Vasili si ministër i drejtësisë, bazuar edhe në rolin e tij si antar i komisionit të reformës në drejtësi, duke shpresuar në këtë mënyrë për koordinim më të mirë të punës dhe bashkëpunim politik brenda qeverisë. Gjithashtu, kryesia ekzekutive vendosi të propozojë zotin Luan Rama si kryetar i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndërsa Ylli Manjani ka dalë një konferencë shtypi nga ku ka bërë akuzat të rënda ndaj kryeministrit Edi Rama. Jemi nderuar që në shtatit. Do isha shumë i fyer po t'i jepsha dorëheqje. Sepse unë nuk mund të marr përgjegjësitë e kanabizimit të vendit dhe nuk mund të marr përgjegjësitë e marrjes së vendimeve në kushtet e presionit të bizneseve paligjshme të trafikut. Këtë përgjegjësi ta harroj, cilido që e kanë mend, ta fatoroj dhe unë. Edhe sikur kjo të jetë vita ime e fundit e politikës, nuk kam asnjë problem, unë jam profesionist. Por këtë e kam shumë sinqerisht. Dhe me shumë dashuri dhe me shumë dashamirësi. Realisht jam i nderuar që më dha kjo mundësi, realisht jam mirënjohës Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe unë nuk hy në debatet të mëtejshme politike nëse koalicioni vazhdon, koalicioni ngelet, të është një çështje që takon mua fare, e s'dua as të dëgjohet më për këtë histori, por e vërteta kësa histori është që kjo qeveri është e kapur, është e kapur. Dhe është jashtë çdo lloj standardi kushtetues të ligjor. E dini ju që me 30 vjetor qeveria ka marrë një vendim pa u mbledhur. Verifikojeni të tim se gjysma ministrave janë në shtetit. A vendim duhesh marrë sigurisht se duhesh shkarkuar një dhe kriminalizuar atë. Por u dha për media. E ta buxoj ta bëj një ngjarje të tillë, të firmosin një copë letër, një qytetar i thjesht, e harrojnë në burg për falsifikim dokumentesh. Kryeministri firmos vendime qeverie që nuk ka ndodhur. Ç'a quhet? E si mund të jetë dakord ministri i drejtësisë me këtë çështje? Cili ministri i drejtësisë do bindet dakord me këtë histori? Ja këto janë gjërat, ja këto janë historia. Ja kjo është profesionalizmi, ja kjo këto janë ndarjet parimore. Dhe këto gjëra nuk duhen thënë. Dhe ç'a them unë? Unë nuk kam thënë asgjë nga ato që kam thënë, asgjë fare, zero. Ç'a kam thënë? Kam thënë të arrestohet Klement Valili, i vetmi zyrtar që e kam bërë, sistematikisht. Dhe ndërkohë që mund bëja këto drejtore dhe policisë hanën e pini kësë fanta kuarante. Në të regjistruar ato gjitha. Dhe i kanë shërbimet për të njërë. Të arrestohet. Me gjeni një zyrtar të dytë që e ka bërë të gjithë. Përveç me jetë. Dhe nuk isha në e kompleksu, s'kon kompleks. As më interesan fare. Dhe nuk mundet që të asocohen gjërat pa qëna, për të luajtur politikisht, për të shmangur vëmendje. Kryeministri i është shkarkuar, i është kërkuar shkarkimi i ministrit brendshëm, jo i. Duhet ta shkarkonte. Ja kanë kërkuar partnerët e Dimire. Po do të shmangë vëmendje. Do të shmangë vëmendje, kjo është arsye.